Këta janë disa nga banorët e shtëpisë së pleqshve në Çajir, përveç që kanë pak nejtësitë e tyre për institucionin ku jetojnë, së fundmi qetësinë u ka prishur edhe fillimi ndërtimit të këtij objekti aty pranë. Milan Babiçiq, druan se ndërtimi këtu do t'u azër dritën e dielli dhe se nuk do të ketë hapësir as ku të marrin ajër të pastër. Ovde ne radi se kako treba, ovde kao da ne žive penzioneri, nego ajde stari, gotovo, blizu je grobišta, ajde odime. Ne je to to, treba da se vodi evidencija za nas. Odvajamo za pijom, za kiriju plaćam, oni šajka nisu udarili. Plus ovo sad, ovo je sramota. Të njëjtin shqetësim ka edhe kjo zonjë që pashtu jeton në këtë shtëpi të pleqshve. Ne penzionerite nema me ni tu vazduh, ni tu vetar, ni tu svetlo, ni tu ništo. Na šest kata ke se pravi zgradata. Na koj osnova nije ke živeme? Tije starski denovi sakam jer ga pomineme rad, a ne da se potkopa celata ograda pa da mi vlegne vo soba. Pa kaj go ima toa? Pa dosta beshova so krashba. Televizioni 21 pyeti në komunën e Çajirit se kush po ndërton këtu dhe nëse ndërtimi po bëhet sipas planit. Nga atje na than se punimet janë ndërprer sepse nuk ka leje për ndërtim. Inspektorati për ndërtim pranë komunës së Çajirit ka dalë në teren dhe ka ndaluar punimet mbi parcelën kadastrale në fjalë. U përpoqëm të gjejmë atë që po ndërton këtu, por nuk arritëm. Edhe nga komuna e Çajirit na than se edhe për ta kryerësi i punimeve është i panjohur, sepse deri më tani askush nuk është drejtuar për të marrë leje dhe se në vendngjarje nuk është gjetur kryerësi i punimeve.